Atvetari Qemal Vraniqi që nga pas lufta shpesh, sidomos gjatë sezonave të pushimeve, shifet një mesobur me pjesë kombëtare me vishje e tipare më ndryshe se zakonisht. Ai është Qemal Vraniqi, cili sot për mikrofonin ton shpjegoi se që nga kryerja e ish ushtrisë jugoslave e vuri plisin kombëtar dhe sot e kësaj dite nuk e ka heq. Ai mendon se bartja plisit është krenari. Unë edhe në atje ku jam, Dallas, unë me këto shkoj në përsi për shembull që janë ABI. Qendra tregtare, po. Shkoj aty edhe më pëlqen. Bile ato Meksikës asi, thonë asi, kanë qef me pas. Edhe fjala është që këtu pëshohu në adi si njerëzia qysh janë asi tu me shikim adi. Shikim qëtu dhe më thonë, dikush i shka me ndonë, nuk e di, unë nuk du me thonë, zoti madrushe me tim. Unë kom respekt për këto. Edhe unë e thiri, plisi bardh, pashaport shqiptar, organik, natural, pse më prej leshi. Edhe nuk është mare. Mare është me vjedh, me rajt, me trahtu, me konshpion, ato senet negative. Ato që e ke tanden që është një grue, bile në televizor edhe atë e pa një vajz, ka kry shkollë të nartë mirë, atë jenë Zvicër. Edhe po donë më këty në Kosovë, më martu, është me veshje komptare. Kretë, vajz aje, ja. Inshallah i den e fat. Dhe tregon se për hir të parë pas ikjes nga Kosova, erdhi në vitin 1972 dhe u mor në pyetje dhe rekomandim që ta lëshoj për 24 orë Kosovën. Ai pastaj tek në korrekt të vitit 99 rikthehet në Kosovën e lirë dhe pohon se i ka pëlqyer Kosova dhe liria e Kosovës, por sipas tij mungojnë programet edukative. 72-shin, në mas 7 vjetë. E kur erdha atëre, ai një ishte prej Prishtine Leshi, Kadri Leshi prej Prishtine, mori më pytje. Tha, si, qka jo ku je, si? Tha, shi, ti tregova që jem, dhe më thonë, te baza, prej Gjermanis, që ishë, asi, te baza Amerikane, asi, te kompania Shqiptare. Aha, tha, shka e një të bu aty, qka po asi një? Tha, shi, i rrujnë, thash, ato depot, ato, asi, kamionat, sendat, asi, e tanks, ta, kur thash tanksa, ato, a ishin në tok apo përmi tok? E thash, unë hala e ha bukën e Amerikës. Thash, ja ha, do më thash, 72-shin. E ha bukën e Amerikës edhe nuk du me folë kur gjon për ato. O, ani tha, ju me konë edhe 50 milion, s'muni me rabo kur gjon. Aj, që kjo leshi, katri leshi. Thash, ju e dini, thash, osh puna juj. Ani tha, mund është me shku. Mu ma dhanë letrën, nesërit erdhin letra e thirja, letrë thirja, për 24 orë me e shu Kosovën, shpin, prizren, nesër, Kosovën. A ke drejt 3 ditë mu anku. Thash, unë 24 orë, për shkoj, tona ku mu anku në prej Amerikës, që ako mu anku? E ma, asi, mrapsht. Qish atjere, urnë. Pas taj, pas 72, sa ke pas rast? Jo, tona 27 vjetës ko marë. Ja. Nuk e është e posë komunizme dhe fakt nuk e qendru në këto. Do më thonë, vetëm 72-shin, ato vite tjera mo jo. Jo, sepse nuk disha si i kisha 5 mëjdit me i Majtburg. Tona ma vonë, adi, kura si që mas luftës. Po, shqyqës do të adi, o që këja e bo një punën e vetë, edhe normal, ishte pambarësi, ishte populli, ishte i lirë, edhe ka pas, si thona si thonë Batisa, s'Batisa, si thona si gjithkun, e kështu që i po mirë, dhe më thonë u knaqa. Nuk haroj të rikujtoj edhe krajatat e tia gjatë ikjes në Austri, e nga aty pastaj në Gjermani dhe shkuarje në Amerikë. E tona aty, normal, sa ku mujtë, sa si kom marë pjesë në për mledhje në përsenë, edhe rametli zotë një gjithë në tërpezën, jemi taku. Edhe kemi bo mledhje sene, qaqësa ditëm, asi. Po, këto po du me të regu për Gjermani, 66-ën, erdi Abazermeni, kryetari balit komtar. Kopo i komtar. Sigurisht edhin. Aj, asi, na majti një mledhje aty të kompanija shqiptare, të baza amerikane. E tash, kure maroj fjalimin, a ka dikush një pytje?
Unë e qëllak ishtin se i lezëshja gazetat vishin për Istanbulit Besa, prej Amerikës Vatra, ajo Djeli, prej Italisë Adheu, prej disa shteteve dhe më tënë jashtë, vishin loj-loj gazetat. Edhe njëni tjetërin të kritiku, të thonë, bali ka bëhë kështu, a tjetëri kështu. Edhe unë e thash, a ka dikush në i pytja, unë e qëve gishtin, thash, a bo thash me dal një gazet për kretë diasporën, për, dhe më thonë, për gjithë kombin bashkarisht, shqiptar. Jo, tha, neve nuk bashkombi me gjithë konë. Unë nuk e disha se bali komtar ishte nda në atë kohë, bali komtar agrar, ishte abazermeni, edhe ishte nda bali komtar bloku independent, i panvarë. Edhe asi, edhe unë ulla. Edhe kur po shdrypim prej dytit katë, po shdrypim asi, palet do janë i prej hotit, e majnë menë si stotë. Tha, që malbe, qyshe tha, atë pytje, si me i përzi, patatet me domatë. Po zohti madrushë. Tha, shë baza palok, na nuk jemi as patate, as domate, na jemi gjithë shqiptarë. Nuk tha kur gjë. Ishte 45 vjeç, unë i rrit 25 vjeç. Mirë po asi, kjo duhet me konë një, po mendoj, që duhet me konë një shambull këtu, parti, a dhe atëre kom tonë, kur imi taku, shumë parti. A i porositi se Kosovës i duhet më pak parti politike e më shumë organizim ngdaj unitetit kombëtar, sepse ne duhet të përbashkohemi ndaj shqiptaris, porositi a i. Po shoh disa sene të mira, po shoh do sene negative, programet me i bo edukuse, që me i tregu asi, ato me i bo ma shpesh, ato tjerat si arktuse, me i bo ma si mara. Ishala bohët me shku, po ishala nuk elqojnë, shumica nuk elqojnë Kosovën. Mirë po ata që adin nuk i kanë punë të regullë, ata kanë dëshirë me shku, e është prapë fati i tyne qysh do tjetë, asi nuk muj me thonë asi, po rinja kanë bo shumë senet mira, pozitive, bojnë.